Në prag të zgjedhjeve të përgjithshme në Greqi, dy organizata jo qeveritare, Generation 2.0 dhe Evoli Watch, ju drejtuan partive aktuale parlamentare me kërkesën që të bënin publike qëndrimin e tyre mbi prioritetet që do të shtrojnë në parlamentin që do të dalë nga zgjedhjet e 25 qershorit. Prioritetet që kanë të bëjnë me lejet e qëndrimit, kodin e emigracionit, të drejtat sociale të emigrantëve, si dhe procesin e nënshtetësisë me naturalizim dhe përbrezin e dytë. Vetëm tri nga partitë ju përgjigjen, dhe konkretisht Siriza, PASOK dhe Partia Komuniste. Të tre këto parti që është në fillim theksojnë nevojën që të shtohet numri i punonjësve dhe të përmirësohet infrastruktura në qendrat e shërbimit dhe drejtoritë e nënshtetësisë, me qëllim që të evitohen vonesa dramatike në trajtimin e çështjeve. Tre partitë opozitare angazhojnë që të risjellin në qendër të vëmendjes procedurat e marrjes së nënshtetësisë me qëllim përmirësimin dhe lehtësimin e tyre.